Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoks përjetojnë gëzimin që krijohet dhe plotësohet në komunikimin me Zotin. Perëndia i premtoi qenies njerëzore nga fillimi i ekzistencës së saj, mbretërinë e Perëndisë. Ajo është e ngjashme me një banket ku e ngrëna gëzimi, hareja, komunikimi dhe dashuria janë të pafundme. Por jo domosdoshmërisht të gjithë njerëzit do të pranojnë të jenë pjesë e këtij banketi të kësaj mbretërie. Kështu disa do të merren me shqetësimet e përditshme. Ajo do fitoi mbi njeriu dhe do e drejtoi në mospranimin e ftesës për në banket. Disa do të merren me problemet familjare, disa me bizneset e tyre, disa me profesionet, e kështu vëmendja nga Zoti kthehet drejt të përditshmes. Dhe ajo që është më tragjike është fakti se këta njerëz, pavarësisht se angazhohen në problemet e përditshme e në zgjidhjen e tyre, ata nuk gjejnë gëzimin që ka mbretëria e Perëndisë. E kjo ndodh pasi njeriu, pavarësisht se harxhon energji të pafundme në jetën e tij, ai nuk mund të sigurojë gëzimin, pasi ai mund të ndodhet brenda tij, por nuk buron prej tij. Njeriu duhet të gjejë burimin e së mirës, të vërtetës, të gëzimit, të dashurisë, të shpresës. Madje, ajo që është më tragjike, njeriu me këmbgulljen e tij për të gjetur gëzimin brenda botës dhe i vetëm, mund të bëhet jo vetëm refuzues i burimit të jetës, por edhe vrasës i njerëzve që sjellin mesazhin nga burimi i jetës, nga Perëndia. Kështu në veprimet e tyre, disa njerëz harrojnë hirin e Perëndisë dhe refuzojnë ftesën e gëzimit. Megjithatë, ftesa e Perëndisë drejtohet tek të gjithë njerëzit. Ajo mbushet me njerëz që ndoshta në shikim të parë nuk ishin të denjë për këtë banket, por që me besimin e tyre u denjësuan për këtë banket. Kështu në mbretërinë e Perëndisë do të gëzojnë vjedhësit, imoralët dhe të braktisurit nga bota, të cilët me besimin dhe pendimin e tyre treguan se hiri hyjnor është më i fuqishëm, është transformues dhe ripërtëritës i qenjes së tyre njerëzore. Janë të pafundme rastet në shkrimet e shenjta e në jetën e kishës në këto 2000 vjet, kur hiri i Perëndisë ripërtërin dhe gëzon njerëzit e braktisur e të përbuzur të kësaj bote. Kështu hiri hyjnor është rikthyesi i gëzimit, i shpresës dhe i dashurisë tek qenia njerëzore. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik kanë përkujtuar sot një nga figurat më të shenjta e më të dashura për ta e për të gjithë shqiptarët, Nën Terezën, një emër e një simbol për zemërgjërsinë dhe dashurinë ndaj tjetrit. Më 5 shtator të vitit 1997 ajo u nda nga jeta dhe besimtarët janë lutur siç ajo lutej për shpëtimin dhe lehtësimin e dhimbjeve të tyre. Derisa ishte gjallë, para saj u përkulën burra shteti dhe qeveritar, artist dhe intelektual, njerëz të gjitha racave, kombeve, feve dhe ideologjive. Ajo ishte e dashur për të gjithë. Njerëzimi, edhe para vdekjes së saj, fliste për një shejtore. Për punën dhe veprimtarinë e saj ajo është përblyer me 1130 dekorata, mes tyre në vitin 1979 edhe me çmimin Nobel për paqe. Padyshim se Nën Tereza ishte gruaja dhe shqiptarja që në të gjithë botën më së shumti është pranuar dhe nderuar nga të gjithë pa dallim. Por, ajo ishte e vendosur të mbetej modeste, në shërbim të tjetrit, në shërbim të më të varfërve. Ajo u largua nga vendindja e saj, shkupi, dhe foli për Zotin, për Jezusin. Gonxhja, e bia e kol dhe e dranë e bojaxhiut u lind për të shkruar historinë më të re të shekullit e 20, në aspektin e vetë sakrificës dhe devotshmërisë që njeh njerëzimi. Nën Tereza e Lume kujtohet sot nga të gjithë besimtarët katolik, por jo vetëm, për fuqinë e besimit tek Zoti, dhe besimin e palëkundur të saj tek mirësia.